Përshëndetje, kemi një tjetër Temu haul, kësaj radhe me xhaketa, dhe për përdoruesit e ri të aplikacionit do mund t'i përfitoni me 0 euro. Fillojmë me këtë xhaketën në ngjyrë neutrale që ka vibe shumë cozy, ka peliçe në mengët dhe besoj që shkon me çdo lloj outfiti që doni ta përdorni. Vazhdojmë me këtë xhaketë përsëri te ngjyrat beige, besoj që kuptohet që janë të preferuarat e mia. Është si gjysmë palltoje dhe mendoj që kjo do shkoj tepër me flokët e kapura. Nuk do mund të mungonte një cardigan, ngjyrë kafe, unë i përdor gjatë gjithë dimrit edhe më mbajnë tepër ngrohtë. Dhe do vazhdojmë te fiksimi im te balaklavat. Kjo është e bardhë, është shumë e ngrohtë, ka material realisht tepër të mirë. Jam e sigurt që do e përdor pafund. Tani kemi një set bordo, edhe është kjo xhaketa bashkë me shallin e vet. Kjo bluzë është gjëja më basic që mund të ekzistonte, por është 100% wool, kështu që ka material shumë të mirë që të mban ngrohtë. Dhe e fundit është kjo xhaketa e lëkurës ngjyrë çokollate. Nuk e di po është stili im, por më pëlqen shumë ky vibe vintage që ka. Do gjeni linkun e produkteve te profili im dhe kaq nga unë.